Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa ihtada bihadyihi ila yawmiddin wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahun e lartë madhruar e falenderojmë, salavatet pejgamberit të tij, vulës së profetësisë Muhamedit a.s. ja dërgojmë, e lutim Allahun gjithmonë të na mëson më të mirën, hajrin, të dobishmen, të na sjell dobi nga ajo që e mësojmë dhe të na shton ilmin, të na shton diturinë. Vëllezër, sot e pashtash t'i kthena pak përsëri librit Riyadus Salihin, edhe jena në vazhdim të spjegimit të këtij librit sa i përket kapitullit vlera e muslimanëve të dobët, të thjesht, të vobegët, të varfër dhe të ngratë. Shikoni feja Allahut subhanahu wa taala, nëse e shikojmë ne pa marrë parasysh në cilin sistem apo periudhë që ka kalu kjo botë, do të shohë se gjithmonë atyre të varfërve, të vobektive nuk ju kanë dhënë rëndësi njerëzit, nuk i kanë konsideru si ato tjerët të cilët janë të fuqishëm, janë të pasur e kështu me radhë. Kurse në islam të varfërit kanë një rëndësi dhe peshë shumë të madhe. Derisa Allahu Gjeleshanuhu ja kujtoi Muhamedit a.s. dhe i tha: "Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al hayati ad-dunya." Pastaj thot: "Wa la tuti' man aghfalna qalbuhu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta." Allahu tha: "Wasbir, badurim, përqendrohu me ato shokët e tu, me ato të cilët janë të varfër, me Bilalin, me Amarin, me Ibn Mes'udin, me Khabbab ibn Arat, të varfër, shumica ishin të varfër. Se ato e lutin vetëm Allahun, nuk i bëjnë shirk atij. E falenderojnë në mëngjes edhe në mbrëmje. Wala ta'du aynaka anhum. Mos i largo syt prej tyre, i tha Allahu xhaleshanu Muhamedit alayhis salam. Po ashtu Allahu subhanahu wa ta'ala pejgamberin alayhis salam derisa edhe ja tërhoq vërejtjen për një sahabi i cili ishte i varfër, ishte jo vetëm se i varfër, ishte edhe i dobët, por ishte edhe i verbër. Një ditë Muhamedi alayhis salam, siç e dini tregimin, ju dha mundësia me u taku, me bisedu me një mexhlis me mushrikët e Mekës. E ki sahabiu i verbër e ndëgjonte zonin e Muhamedit alayhis salam dhe vinte drejtim të zonit: "Ja Rasulallah, ja Rasulallah, ja Rasulallah." E Muhamedi alayhis salam diçka nuk i tha atij, por u vrojt sallallahu alaihi wasallam. E mu për këto Allahu xhelleshanu e qortoi pejgamberin alayhis salam. Emrin sahabiu si e kishte? Ibn Mektum. Të cila sure Allahu e qorton dhe e fillon surën me këto? Ha? Jo, kef, jo. Abasa. Vrol, o të walla, ja këthej shpindën. E ne tash, ca hadithe i kena spjegu sa i përket kësaj teme, dhe me thonë vlera e muslimonëve të dobët, të vobegët, të varfër e kështu me radhë. Jemi tash të hadithi nëmër 4, e këtu përsëri pas të hadithit ka vlezër përsëri pitje, se prej pitjeve me të vërtet ka dobi, pësër arsye se vjen koncentrimi. Kur ta parashtron dikush dhe një pitje, ti nëse e din përgjegjesh, ajo përgjegja jote ti të forcon diturinë. Por nëse nuk e din e pret përgjegjen, mëson diçka. Hadithi është muttefaqun alej nga Ebu Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu, thot: "Tha Muhamedi alayhi salatu wassalam: Innahu la ya'ti ar-rajul al-rajulu al-'azimu as-saminu yawm al-qiyamati la yazinu 'inda Allahi janaha ba'udatin." Ditën e gjykimit, thot Muhamedi alayhis salam, kur dhe del para peshores dhe para Allahut një person i madh, trupin e madh, pesht madhe, thonë ka pas, por të peshorja të mizani nuk do të ketë vlerë dhe nuk do të peshone
ton ai person që ndoshta ndinjo, kush e di sa ma tepër se 150 kg trupin e madh e ka pas, atje fare nuk ka vlerë, nuk do të peshone as edhe sa gjenah, i thon krahut, el baud, mizës, që është aq nuk ka fare pesh. E Allahu Gjeleshanu pejgamberit a.s. i tha që se edhe musliman shumë habiten disa herë, kër e shikojnë dikon çfarë trupi, çfarë figure, Allahu i tha Muhamedit a.s. për munafikët. Wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum. Kur i shehti ato, trupi atyre çuditës, sa i bukur, sa i veshët, elegant, teshat e shtrenjta, tu'jibuka ajsamuhum wa yaqulu tasma' li qawlihim. Edhe kur atë flet ti koncentrohesh edhe i ndëgjon ato. Prandaj Allahu subhanahu wa taala e ka bo vendin në të cilën ai shikon kush është zemra. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allahu fare nuk i shikon trupin tuaj, nuk i shikon teshat, nuk i shikon fizionomin tuaj, por e shikon zemrën. Tash tham se ditën e gjykimit te peshorja, a i dini edhe çka tjera, çka do të peshohen? Ki person do të dalë nuk peshon fare hiç. Çka do të peshohen diçka te peshorja te mizani, se kena treguar në akide? Veprat ditën e gjykimit a din vëllezër do të shndrohen si trupa, si kodër, si një trup. Pastaj çka tjera dim që do të peshoren aty? Fletushkat të hadithi aty do të qiten 99 fletushka. Por çka edhe tjetër? Këmbët i kujt? Ibn Mesudit, këmba e tij prej gjunjit deri poshtë, edhe ajo do të peshone. Tha Muhamedi a.s. kur u tallën sahabët me Ibn Mesudin, e pan këmbë të lishta, që kish hip mbi një dru, tha që këtë këmbë peshojnë tek Allahu Gjeleshanu, rejnjona këmbë vetëm, ma shumë se sa kodra e Uhudit. Pastaj çka do të peshojnë ditën e gjykimit? Bitaka, ajo karta në të cilën shkruhet la ilahe illa Allah. Ta shqyqoni këtë person pejgamberi a.s. na tregon i madh, i fuqishëm, por nuk peshon fare atje ditën e gjykimit, por peshon sinqeriteti dhe veprat e sakta që janë bërë për hir të Allahut subhanahu wa taala. Tash vëllezër, kemi edhe një hadith dhe për këtë hadithit do të marrim edhe disa hukme, disa dispozita. Përsëri na vjen nga Abu Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu, thot anna imra'atan sauda kanat taqumu al-masjid aw shabban fafaqaduha أو فقده رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأل عنها أو عنه قالوا مات قال أفلا كنتم آذنتموني به. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vëllezër një ditë prej ditëve i mungon të një person. Këtu te hadithi thuhet ka qenë një grua e zezë, do të thonë ka qenë zezake, por thuhet ka qenë djalëri, por shumica e dietarëve janë të mendimit jo, ajo ka qenë një grua e zezake. Është kujdes për xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe Muhamedi alayhis salam e pa që mungon ajo që një kohë gjatë. Kur thona pejgamberit alayhis salam i ka mungu një grua zezake se ka pa. Edhe më njerë është interesu ku është puna asaj. Çka kuptojmë me këtë? E kuptojmë personalitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithë ato punë, gjithë ato obligime, me tën botën ai ka qenë thush, janë konflikt, po ka qenë në lidhje. Aqe ju ka dërgu letër romakve, aqe persianve, aqe i kiptive në Egjipt, aqe ka dërgu letër në Bahrein, në për gjithë. Fëmi, e gra, hallet e muslimonve, çështja e muslimonve Mekke që mbeten pa u kthin Medine, e probleme, e tjera, e varfëri, e gjuhë e tjera, mëre gjithë problemet e botës. Ma në fund një grua i mungon, tha çka është puna asaj gruas, që një kohë nuk e shoh, që një ditë apo që një ditë nuk e shoh. Shokët i thanë, ja Resulallah, vdiq. Edhe e varosëm. Pejgamberi alayhis salam, jo vetëm se u habit, po edhe si prit qefit. Pse tha nuk më keni lajmëru mu se ajo vdiq? Sahabët i thanë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të më thonë të shpjegimi i hadithit, thënë, ja Resulallah, ti ishe i lodhët edhe ndodhi ajo vdiq natën, edhe ne e varosëm ato. Pejgamberi alayhis salam e diti që sahabët nuk e lojnë ashtu. Ka dikush prej grave, e ka lajt, e ka qefinos, e ka nxjerr, edhe sahabët, Ebu Bekri, Omeri, ja kanë falë gjenazën, nuk e ka lonë shkon ato, edhe nuk e kanë varos dikun tjetër. Në Baki, që Muhamedi alayhis salam çdo çtu në bën dua për varrezat e Bakiut.
me i mëshiru Allahu, me i fal ato. Çka tha? Dulluni ala qabriha. Tregomni, ecni me mu dhe tregomni ku e ka varrin. Edhe pejgamberi alayhis salatu wasalam shkoi aty dhe ja fali edhe një herë namazin, çka? Namazin e gjenazes ja fali asaj. Dhe çka tha? Inna hadhihi al-qubur mamlu'atun dhulmatan ala ahliha wa inna Allah ta'ala yunawwiruha lahum bis-salati alayhim. Muttafaqun alayh. Hadithi është muttafaq. Mas ja fali Muhamedi alayhis salam gjenazën asaj gruas, tha dinja se këto vareza janë plot të mbushura me errësirë e Allahu xhelleshanu me namazin tim, me lutje duat, wa ndriçon atyre varezat, varin atyre wa ndriçon Allahu subhanahu wa taala. Vëllezër, për këtë hadithit me të vërtet marrim hukme të mëdha. E para, çka përfitojmë për këtë hadithit? Përfitojmë se lejohet që të bëhet varimi edhe natën. Do të thonë për shumë vende si të perëndon dielli ose ashtu frigozma, pikën e natës që ka vdek. Do thonë që ka vdek edhe mas namazit të yatsis. Se të kishte qenë në akşam Muhamedi alayhis salam nuk flej mas namazit të akşamit. Do të kishte marrë vesh që ka vdek mas namazit të yatsis. A lejohet një gjë e tillë? Lejohet të varroset edhe në pikën e natës. Vetëm nëse nuk ka vështirësi tjera, rreziqe e kështu me radhë. Tjetra, çka kuptojmë për kësaj? A lejohet dikush t'ja fale dikujt namazin e gjenazës, me shku të varezat, me e bo namazin komplet, edhe dhe me thonë me bo dua, dhe me thonë namaz, Muhamedi alayhis salam ka vepru, një gjë e tillë lejohet, por për njerëzit të cilët i ke jetu në ato në njëjtën kohë, një shok, prind, shkon atje për shembull, mas që e kanë varros, lejohet edhe ti çka t'ja falish namazin e gjenazës. Por nëse ti nuk e ke mrijat hiç, shemull, unë du t'ja fali namazin e gjenazes kujt gjishit tim, ti s'ke jetu në atë kohë. Nuk e ke njohë dhe me thonë ato. Por në atë që ke jetu të njëjtën kohë, e ke njohë, lejohet që t'shkosh edhe t'ja falish tamam dhe me thonë ati të vari, t'ja falish namazin e gjenazes, të kthehesh ka kibla, edhe gjithë me katër tekbiret, t'ja falish namazin, të bëjsh dua për to, një gjë e tillë nuk është e ndalut, por është e lejut, për arsye se ashtu ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çka përfitojmë për këto? Kjo është me të vërtet një argument i fortë kundra këtyre sofistëve të ekstrem që janë, se këto mendojnë se Muhamedi alayhis salam e ka ditë edhe gajbin. Çka tha pejgamberi alayhis salam? Tregomni ku e ka varrin. Ta dinte Muhamedi alayhis salam gajbin, nuk i vete, nuk i pyette shokët e tij, ku e ka varrin ajo grua. E Muhamedi alayhis salam këtu, jo që e ka ditë po jo, pejgamberi alayhis salam se ka ditë tamam varrin ku. Ka thonë ja Rasulullah, që qaj që atje, në gjajtë, në majtë, që qaj është shembull vari i kujt, vari i asaj gruas dhe Muhamedi alayhis salam, si që thash, ja fali namazin e gjenazës. Hadithi tjetër, që që vëllezër anhu, përsëri nga Abu Huraira. Këtë hadith e kena shpjeguar shumë herë, por përsëri ka ardhur. Rubba ash'ath aghbar madfu'in bil abwab law aqsama 'ala Allah la abarra. Tregon Muhamedi alayhis salam që me pas kujdes. Ndoshta vëllezër edhe këtu në xhami vjen një person ti ja sheh teshat e atia, jo të mira, jo teshat e zhitura, po dhe më thonë tesha ndoshta i ka me arna, ndoshta atë jaknën e ka të shkoqët, i pastër është gjithë. Edhe ti mendon si subhanallahu ki person nuk mundet me qenë i devotshëm, ashtu mendon. Ose thu ki nuk ka ki thush prej atyre që me i kushtu rëndësi. E Muhamedi alayhis salam thotë ndoshta edhe një person i varfër, i plunosur, ndoshta edhe flokët nuk i ka të krehura mirë. Ndoshta edhe kur shkon te dikush ki troket, nuk i hapin edhe derën e thon, "Hik be largo." Që ai thot Muhamedi alayhis salam mundet me qenë që nëse i lutet Allahu të xhelleshanu, Allahu ja pranon lutjen. Allahu ja pranon lutjen. Njerëzit duke konsiderojnë ato për njeri, po Allahu tek Allahu xhelleshanu ai çka e ka vlerën e madhe. Prandaj Allahu thot Kur'an edhe ke këto sure Hujurat që jena duke fol për këtë sure vjen thirrja e katërt, thot Allahu, ja ju alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum. O ju besimtar, mos talleni me një popull, ose thush filan populli ose filan nacionaliteti, leba ato thot Allah mundet që me qenë më të mirë se ju. Edhe gratë i këshillon Allah, wala nisaun min nisa. Edhe grave besimtarëve u atërhek vërejqen, që mos me utall me gratë tjera, mos me i asgjësu, mos me i nënçmu, mos me i nënvlerësu ato, për arsye se ndoshta ajo besimtare tek Allahu subhanahu wa taala është më e afërt edhe më e dashur se ato të tjera. Përsëri an
Usame ibn Zeid radiallahu ta'ala anhu, anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Shqitoni vlezër tash pejgamberi alayhis salam na tregon për natën e Mi'rajit, kur ka qenë thot, kumtu ala abwabil janna. O arita thot te dirët e xhenetit. Fa idha ammatu man dakhalaha al masakin wa ashabul jaddi mahbusun, ghayra anna ashab an-nar qad umira bihim fi an-nar. Thot Muhamedi alayhis salam, arita te dirët e xhenetit, edhe kur hira në xhenet e pash mbushur, në xhenet ishin ato të varfurit, fukarat, njerëzit e thjesht, ato ishin në xhenet. I pash thot njerëzit e pasur, jo të gjithë, por ato gjithë çka i ka pa Muhamedi alayhis salam, pasanik kanë qenë, por ka pas edhe njerëzve të pasur që veç kanë hinë në xhenet, ama disa thot rishin jashtë xhenetit, hala pritshin prej Allahut subhanahu wa taala, ti krijin ato hesapet e tyre, çka i kanë pas ndoshta dikujt borx, ndoshta dikujt i kanë hinë hak, ato ishin duke pritur, akoma nuk kishin hinë në xhenet. Pastaj thot Muhamedi alayhis salam, edhe i pash banorët e xhenemit, këto vetëm se kishin hinë në xhenem. Pastaj tregon pejgamberi alayhis salam edhe diçka e cila ka nevojë për shpjegim, thot: "Wa qumtu ala abwabin nar, fa idha ammatu man dakhalaha an-nisa." Edhe thot u afrova te dyrët e xhenemit, domethënë kanë qenë dyrët e hapura. Kur do të shoh shumica e banorëve të xhenemit thot ishin gratë. Domethënë ka pa prej grave. Tu e ka qëllimin, prej atyre grave që kanë hyrë në xhenem, kanë qenë edhe gra jo besimtare, por më tepër pejgamberi alayhis salam e ka qëllimin për gratë besimtare. Por ne duhet ta dimë se Allahu xheleshanu gratë në Kur'an i ka livdu me të vërtet. Nëse e shikonte surën Al-Ahzab, Allahu xheleshanu çka thot: "Innal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal qanitin wal qanitat was sabirin was sabirat wal mutasaddiqin wal mutasaddiqat was saimin was saimat." Kështu më radh i përmend Allahu besimtarët dhe besimtarët, muslimanët dhe muslimanet, të përkushtuarit dhe të përkushtuarat, durimtarët dhe durimtarët, agjiruesit dhe agjirueset, vepërmirit, vepërmirat, ato që e ruajnë nderin e tyre burrat dhe ata gratë të cilat e ruajnë nderin e tyre, dhe ata që e përmendin Allahun xheleshanu shumë, dhe ata gratë të cilat e përmendin Allahun xheleshanu shumë, Allah thot ka përgatit Allahu xheleshanu për ato një shpërblim shumë të madh. Kjo nuk do të thotë, por me të vërtet ta shohim edhe diçka tjetër. Nëse e shikon për shembull botën sot, a nuk bëhet fitnë e madhe për një lloj të grave, jo çdo, domethënë grave muslimane kam qëllimin, jo të cilat nuk janë musliman. Shohim vëllezër, sidomos edhe në kohën e verës, nëse marrim një shembull, nuk flas për vendet jo besimtare, nëse flasim për vendet islame, ne sidomos kur shem në për vendet tona në pushim, ton atë fitnën e madhe, që faktikisht bëhen shkaktare ato që ndoshta, po pa dyshim, mija musliman hinë edhe në gjina. Ajo bëhet shkaktare, normal. Edhe ki ka mundësinë e vete t'i largohet mëkatit. Ama ajo bëhet, e para bëhet shkaktare që njerëzit besimtarët me hi në mëkate, me ju paksu atyre veprat e mira, ndoshta edhe me ju dopsu imani. Prandaj Allahu xheleshanu kur fillon me dënimin e atij që vjedh, çka thot? Es-sariqu was-sariqatu. Kjo interesant është. Ai që vjedhësi dhe vjedhësja, tu fillon me mashkullin. Pse? Në botë vëllezër më shumë vjedhin mashkullit. Gruaja nuk e ka atë guxim. Ndoshta gruaja shoqëron, shok e ka apo partner apo burr, vjedhin të di. Ama ai çka e thën akullin derën i parë jo burri. Prandaj mashkulli, prandaj Allahu te prerja e dorës, për ato që vjedhin ka thonë vjedhësi dhe vjedhësa. Es-sariq was-sariqatu, me atë tën merbuta, tën e rrotulluar. Dhe ajo, më thonë, vjedhësi mashkull dhe vjedhësja femën. Prit një durët, të me thonë, ato që vjedhin. Pastaj, nëse shikojmë surën Nur, kur Allahu xheleshanu tregon për punën e zinas, si fillon? Ez-zanietu, lavirja, aja që ka bën zina. Me atë fillon Allahu. Az-zani, pastaj mashkullin. Dhe këto kur i radhitën Allahu xheleshanu, mos më dëm vëllezër se Allahu pa ushall, jo. Te vjedhësi ka thonë burri, pastaj do me thonë çka? Gruaja. Pse burrat vjedhin më shumë. Kur ka fillu te zinaja Allahu, çka thot? Ez-zanietu, lavirja, az-zani dhe laviri. Rihni ato do me thonë 100 shkopi, bëhet fjalë nëse janë pa martuar. Do me thonë shiqo, edhe pejgamberi çka ka thonë? Ma taraktu
ala rijali fitneten min ba'di adarru min an-nisa. Për meshkujt e umetit tem, fitne sprov më të madhe nuk ju kom lënë basmeje, ma shumë se sa kush, ma shumë se sa gratë. Ne supona kena gratë devotshme derisa Allahu xhaleshanuhu edhe në Kur'an e ka emërtu me emrin Maryam një sure. Jo vetëm kështu, për e ka tregu devotshmërinë e asaj, për kushtimin sa e ka pas frikë Allahun, po plus Allahu xhaleshanu e ka përmend edhe gruan e Firaunit, subhanallahu, e ka përmend në Kur'an që ajo ka qenë devotshëm. Nona e besimtarve e para që e ka besu pejgamberin alayhis salam, kush ka qenë grua? Khadija radiallahu ta'ala anha. Sa i ka ndihmu ajo pejgamberit alayhis salam? Bile kraj i gjajt edhe i majti i ka qenë i Muhamedit alayhis salam. Deri sa e ka qetësua ajo, mos ki gajle, ti Allahu xhaleshanu nuk po shtërson, ti Allahu do të ndihmon, ti ato njerëzit do t'i afrojsh, ti e nderon misafirin, ti i kushton rëndësi njerëzve, kush e motivonte Khadija. Por ne përsëri fjalën e Muhamedit alayhis salam tu çka ka thonë, edhe erdh pejgamberi alayhis salam ditën e Bajramit ju tha grave, tasaddaqna fa inni uritu kunna akthar ahli nar. Motra tha, jepni sadaka. Ju pashta se banorët, numri më i madh i banorëve të xhenemit ishit gra. Një grua tha, wa bima ya Rasulallah, përse ne jemi? Tha, të këthirë në lane vë të këfur në l'ashir. Malkoni tha shumë, edhe atë mirat e burit i haroni shpejt. Sa që me një hadith tjetër, thot pejgamberi alayhis salam, edhe sikur një bur, ton jetën e ti, raskapitet, tona kushtet ja plotëson gruas, tona dëshirat ja plotëson ajo, vjen thot ma në fund, thot, unë prej teje nuk kom pa as diçka të mirë dhe as një ditë të bardhë. Ka dhe me thonë edhe prej tive. E prandaj pejgamberi alayhis salatu wassalam këtu tha dhe pas shumicën e banorëve të xhenemit ishin gra. Vëllezër, ta shikoni këtë hadith sa ashtu është gjithsa faqes edhe këtu. Ky është një hadith shumë i madh, përsëri na vjen nga Abu Huraira radiallahu ta'ala anhu. Por unë do ta shpjegoj hadithin. Pejgamberi alayhis salam thot kanë fol foshën, dvogjën, 5 ditë që kanë qenë, apo një javë, apo ndoshta edhe një muaj që kanë qenë, prej atyre në këtë hadith i ka përmend Muhamedi alayhis salam sa 3 fëmijë. Njërin që ka përmend Allahu në Kur'an që ka fol foshnjë, kush është? Isa alayhis salam. Kjo direkt qartë. Thuhet ka fol edhe është në Kur'an, në sure Yusuf, ku thot Allahu wa shahida shahidun min ahliha. Dhe ka dëshmuar një dëshmues prej familjes së saj. Prej kuj familjes së asaj gruas së atij ministrit që ka qenë të Egjiptit, thuhet ka qenë ai fëmijë në xhep, dhe ai ka thonë, nëse ka këmishën Jusufit shkoqur për para, kush është? Ajo fajtora nuk është? Nëse ka para. Po nëse e tha ka e mbas, tha ajo është, nuk është fajtora, ajo është i drejtë, fajin e ka ajo. Pse për para nëse ka këmishën? Se ajo tu mbrojtje ka shkoq këmishën. Ama nëse ka këmishën e shkoqur mbas të griset, ajo faktikisht e ka tërhek për asaj që mos hik, po ktheu kohë, edhe thuhet edhe ki ka qenë, do të thonë që ka fol. Por në hadith nuk përmendet ki, përmendet kush? Isau alayhis salam. Ne e dim Isau alayhis salam, fjalët e para të Isaut alayhis salam, a e dini kush janë? A? Inni Abdullah, unë jam robi Allahit, atani el kitab, ma ka dhon librin, më thon Injilin. Atani el kitab, wa ja'alani nabiyya, wa ja'alani mubarakan aynama kuntu awsani, boni të bereqetshëm me këtu me radhë. Pse e ceki këtë? Shqitoni vëllezër, nëse bisedoni me një krishter i cili ka ditori për ato, thonja cilët janë fjalët e para që i ka thonë Isau. Edhe ato e kanë, por nuk e tregon një gjë të tillë. A e dim pse? Parasyje se ato nuk do të tregojnë se kush janë fjalët e para që i ka thonë Isau alayhis salam. Edhe komplet, edhe festën e atyre, kur thonë vajnahtën, për këtë çështje nuk flasim. Pse? Që ka fol Isau duke qenë fosh në alayhis salam. Pse më njerë vin piqe, po mirë, cilët fjalë ka thonë ai të para? E ato nuk donë të thonë këtë çështje. Edhe kush ka qenë fëmiu i Xhurejxhit, shikoni vëllezër, ka qenë një person e ka pas emrin Xhurejxh. Xhurejxhi ka qenë edhe i ditur, por ka qenë shumë i përkushtuar prej Allah, ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ka banu afër nënës tij. Nëna ti ka qenë, për shembull, nënën tjetër ki disa metre ka qenë disa metre jashtë nënës. E ka ndërtuar një kolib,
Edhe ati e ka adhuru Allahun subhanahu wa taala. Një ditë vjen nona këtij. I troket thot, "O Xhurejç, hape derën, se dera është hap prej brenda. Hape derën." Ki ka qenë duke bë namaz. Edhe mendohet thot, "E ummi au salati, a nana a dera, a namazi, ummi au salati." E vazhdon namazin. Ndodhen vjen edhe një herë tjetër nona ti. "Ja Xhurejç, hape derën." Ki nuk e hapën derën, thot vazhdon namaz. Edhe për streti thot, nona ti thot, "Hape derën, pret, ki nuk e hapën derën." Pastaj e takon nona ti thot, "Allahu ta mundsoft para se me vdek ti shikojsh laviret në ftyrë." E mallkon nona ti. Shkon një kohë vëllezër, duke bisedu njerëzit Banu Israilet se sa i devotshëm është Xhurejxhi, ati ka qenë një lavire, i kanë dëgju, por ka qenë edhe e bukur. Ka thonë, "Kush? Xhurejxhi?" Adon ka thonë, "Unë takorit jetë." Mo ka thonë, "S'ki mundësi ti të Xhurejxhi, ti s'u afrohesh ai." Edhe kjo, ka thonë, "Ani, m'jepni një kohë, shkom kjo te Xhurejxhi, troket, del Xhurejxhi, thot, largo, thot, me bujt të ti, largo, thot, s'ti, nuk du të ti shoh." Edhe me të vërtet e largon. Çka bën kjo? Shkon, vazhdon rrugën, kur e shen një bari, i thot atij barit, "Kjo ka qenë e bukur." I tregon çka don, ai thot, "E kam unë atë dhomën teme, shtëpinë teme, që mal shkon krin zina me to." Edhe çka, edhe ngelen 7 zane. Vjen lindën, ju thot njerëzve, "Ki fëmijë është me Xhurejxhin." Edhe me njerëzit, doshi që interesant, dikush pret, me zi pret, dikush ka i devotshëm është bën veç një gabim. Edhe me dal me e përhap, me dal me bërtit, ose me prit me ja marr ftyrën atij, me korrit ti. Me njerë qohen disa njerëz vinë te Xhurejxhi, e rrehin, e sakatojnë dhe ja djegin atë shtëpinë atij gjithë. Edhe marrin e qesin para Xhigjit, faktikisht ke bo zina, me ja hek kokën Xhurejxhit. Xhurejxhi thot, "Jo vallahi nuk komo, nuk e besojnë." E thot, "Kush e dëshmon këto?" Thot, "Është një grua me një fëmijë." E Xhurejxhi kur vjen ajo thot, "Amlini pak veç falin ja direqat namaz ti falin." Falën direqat namaz edhe me gishtin e tij te barku e prek fëmiu. Trego thot o foshnjë, "Ki vëllezër ka qenë ki fëmijë sa kalin, nuk I ka pas as ndoshta as një javë ditë." Edhe qohet fëmiu thot, "Babai im është çaj bariu atje nalt." E marrin ato bariun, I thonë, "Është kjo e vërtet?" Thonë, "Është kjo e vërtet." Shiqot është, për këtij tregimit ne mësojmë me të vërtet diçka të madhe. E para, a ndërpritet namazi qoftë edhe prindri nëse të vjen edhe të troket në derë. A ndërpritet namazi, çka thonë? Mashallah, bravo. Sunetet po. Namazi I farz jo. Kanë thonë dietarët ndërpritet edhe namazi I farz nëse e kije nanën ose babën prej atyre që I bën sabër, vërtet, ndoshta e të ofendon, po ndoshta edhe të mallkon, thonë dietarët atëherë tu duhet me pas kujdes. E nëse është dhe një prind që I kupton, po mirë, si të kupton ai ti se falen namaz? Kanë thonë dietarët, ose mund thuish subhanallah, ose duke qenë namaz bën diçka, ose lexohen një ajet pak me zo, që ai ta ndëgjon atë. Nëse je drejt apo e ke domethën I qindi. Ashtu si tha Veseli, Allah e shpërblet, namazin nafile gjithçish e ndërpret, atë farzi duhet ta shohësh domethën situatën. E ke prindin ose dikon ose situata gjithçish ta ndërpresish namazin, e ndërpret namazin. E para duhet me të vërtet me jurujt mallkimit të prindve nëse kanë ato hak. Nëse janë me drejt. A nëse të mallkon pa drejt, mos u frigo, por prindri le të frigohet këtë çështja e mallkimit. Pse? Prindri nuk duhet të mallkone fëmijët e tij, por nuk duhet të mallkone përgjithësi, përse sidomos fëmijët, se e dim ne që Muhamedi alayhis salam thotë Allahu xheleshanu e kalon një çast I pranon lutjet atij. Çka tijet ajo? Prandaj te mallkimi duhet me pas kujdes, mos me mallku. Nëse të vjen nervoza, ma mirë thuj, qoftë edhe të nervozon shumë djalja, ku ta di, thuj ti Allahit të zoft. Ma mirë është. Ti Allahun xhenet qoftë. Qite nervozën, por qite me fjalë të mira. Valla del, a beson edhe të kënaqen. Në rregull. Po me gjithë ato shiqoni, me një hadith thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai shiqoni vëllezër, ki Xhurejxhi me të vërtet boni një gabim të vogël. Ama nëse shikon personalitetin e Xhurejxhit kush është, për shkak të këtij sinqeritetit ti Allahu e çoi fëmijën me fol. Xhurejxhi nuk ka qenë veç diçka vallahi pak e shumë. Çka thot Muhamedi alayhis salam me një hadith që I mësoi Ibn Abbasin, I tha,
wa ta'arraf ila Allahi fi rraha ya'rifuka fi shidda. Njohe Zotin tënd. Bëhu i përkushtueshëm ndaj Allahut tënd kur je në rahati, kur je në siguri, kur je mirë, e rahat duhet ta njohësh Allahun subhanahu wa taala. Kur i kije ton asenet, ka me të njoh Allahu xhelleshanu ti kur ti je çka në nevojë. Xhurejxhi e njihte Allahun xhelleshanu kur ishte në rahati. E adhuronte Allahun subhanahu derisa u largu prej njerëzve. U largu që vetëm të adhuronte Allahun subhanahu wa taala. Por me të vërtet të gabimin që e boni, Allahu ja pranoi nonës ti, ja pranoi duan. Dhe ki çka e pa ftyrën e asaj lavires. Që me të vërtet nuk është lehtë ta shohësh ftyrën e një lavires. Kur ta di se ajo është lavire, bën zina, edhe ti e din, edhe e shikon ftyrën e asaj. E Xhurejxhi aq i përkushtuar që ishte, sa që nona e ti e dinte se ki e uren ta shikon e ftyrën e mëkatarit. E uren, nuk don. Me të vërtet. E nona e ti e dinte që ki ka pikë të dobët për që ta e mallkoj. Allahu mos ta marr shpirtin pa e pati ftyrën e lavirës. Dhe ki çka? E lavireve. Edhe ki e pa ftyrën e lavireve diher. Njëherë kur i erdhën në shtëpi, kjo nuk ishte gjë. Ama lavirën edhe para njerëzve duke thonë e po. Me këtë kom djalin, përsëri e pa Xhurejxhi ftyrën e asaj. Por megjithatë Allahu xhaleshanu ndoshta sekundat e para ishin vështira për Xhurejxhin, po më në fund mbet Xhurejxhi histori derisa ne flasim për Xhurejxhin që çka? Ai ka qenë shkaktar aq i devotshëm i dashur tek Allahu xhaleshanu derisa me gishtin tregues e preku te barku atë fëmijën thon, o ti fëmijë, trego kush o baba jot. Ka e dinte Xhurejxhi, Xhurejxhi nuk ishte profet. Shitjo vëllezër. Nuk ishte profet, nuk jetë shpallje Xhurejxhit, si i tha Allahu Musaut, o anit drib bi asaka al-bahr, me shkopin tënd i tha Allahu Musaut, më shoja detin. Ti nuk i tha, më shoja detit. Ti nuk i tha Allahu xhaleshanu me gishtin tënd tregues preke atë te barku. Po çka? Ki kishte bindje të madhe ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dhe bindja vëllezër me të vërtet bën çuditëra dhe bën mrekulli. Xhurejxhi tha nuk kishte as profet, as i dërguar i Allahut. Ka e diti ki që ai fëmijë ka me fol. Pa na bindjen, atë lidhjen që i kishte të fortë ndaj Allahut xhaleshanu, ki ishte i sigurt se ai fëmijë ka me fol. Me këtë çka kuptojmë? Xhurejxhi aq ka qenë i devotshëm edhe prej evlijave të Allahut që ai nuk i ka treguar mrekulliat. Por ai e ka ditë që kur e lut Allahun diçka Allahu jep. Prandaj ka qenë i sigurt edhe këtu dhe i ka thonë fol. Do të thonë me këtë ne kuptojmë që kjo lloj mrekullie ose kerame nder nuk ka qenë e para e Xhurejxhit. Ka pas shumë, po ai nuk i ka treguar. Pse? Pse ato të cilët janë me të vërtet dashmit e Allahut, evlijat e Allahut xhaleshanu nuk i tregojnë, a besoni o njerëz se një ditë shembull isha i uritur ose isha i etur shumë, edhe e luta Allahun xhaleshanu që prej atij drurit me dal ujë. Allahu të dashmive të tij çka ja mundson një gjë të tillë. Xhurejxhi ka qenë prej atyre, po ne nuk dim prej mrekulliave të atij, vetëm këtë çështje e dim që i ka thonë fëmijët fol. Ka thonë dietarët, si është më mirë, a me jetu bashkë me njerëzit apo me ju largu fitneve të njerëzve? A me jetu bashkë me njerëzit, me duru, me bo sabër, me usprovu, me këshillu e gjoja tjera, me bo një lloj xhihadi, apo me thonë vallai njerëzit që më prish, dinjoja është prish, unë do të shkoj dhe do të veçohem. Dietarët kanë thonë, ajo fillimisht më e mirë është me jetu bashkë me njerëzit. Me i këshillu ato, me i mësu ato, me bëu durim të më dashmit e Allahut. Por kanë thonë, nëse për dikant përzierja e tij me njerëz është në domin e atij, i dobësohet imani, nuk është ai aq i fuqishëm me i përballu provave, fitneve që gjenden, por ato është më mirë me dal diku me u veçua dhe me adhuru Allahun subhanahu wa taala. Në këtë tregim vëllezër, flasim tash kush ishte ky fëmiu i ditë që ka fol si foshnjë, Xhurejxhi. Pastaj e kemi çka ke ki hadith, e kemi një grua ka qenë me djalin e saj. E ka mbajt djalin e saj dhe ka qenë duke pi gji. Domethënë te nona e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thon aty pari thot kaloi një person. Ishte i hipur në kali, aq pedant, aq pasanik, aq i bukur teshat, shihte që ai ishte prej atyre. E nana ti ju lut si çdo non kur e shet diçka të mirë, ju lut or Allah, bone djalin tem si ki. Ki si ishte duke this gjinin te nona. E hoç kokën tha, jo ai non. Jo, nuk dua Allahu më mbon si ki person. Edhe pasaj pas një kohë mori rrugën nona ti, kura që njerëzit e gurzojnë një grua. I thonë çka mos, i bërtasin, i thonë lavirre, ke vjerë, e ashtu.
E nona u frigu për fëmijën e saj. E sidomos prindri që me të vërtet e don Allahun xheleshanu, e don edhe fëmijën e tij, ja dëshiron fëmijët vetë të mirën më shumë se vetvetes. E nona tha, ju lut Allahu xheleshanu, tha ja Rab, nuk dëshiroj që djali jem me ardh këtë pozitë edhe me qenë si kjo. Kishte duke e thirrë xhirin, tha, jo e non, Allah i mboft mu sikur ajo gruaja. Kur e pa nona këti nuk dinte, shiqo, nuk dinte nona këti si flet, por kur u bë dy herë, atëherë kjo eci dhe ju kthi, atëherë tha, faktikisht vetë me vete, tash ti ke bëu edhe me mua, duhet me bëu muhabet. Edhe i tha fëmijët vet, pse nuk dëshirove si ai? Tha për arsye se ai ka qenë një njeri zullumqtar, një njeri mendje madh, një njeri makatar i madh, fasik, i fliqet tona i ka pas. Po mirë tha, pse dëshirove ti si ajo gruaja? Kur njerëzit e akuzojshin atë që ka bo zina dhe ka vjedh. Jo, tha, ajo është prej grave të devotshmeve, që i frigohet Allahut, falen namaz, i bën gjitha punë të mira, as ka bo zina ajo, por as edhe që ka vjedh, por këto janë shpifje që ja bajnë asaj grue të ndershme. Ka vëllezër hala akoma fëmijë që kanë folë të vegjël. A ju kujtohet veç këtive tre që ka i përmendur? Një e tregova unë në surën Jusuf, po është edhe një hadith vërtet që është vërtetu. Edhe këto, subhanallah, i thajnë nënës vete qëndro. Por edhe një tjetër, e ka cek Allah në Kur'an. Qutila ashabul ukhdud, an-nari dhatil waqud. Kur i hapja hendekun, po edhe i gjunte ai mbreti që e adhurojshin njerëzit ato, edhe një grua ish me fëmijën e vet. Edhe sikur se ju dhim fëmijën nuk deshi me këci. Ki tha, ai non tha gjue veten edhe mu tha se ne jena në hak. Edhe kur i tha fëmiu i vogël këto dhe u gjujtë. Do të thonë, që qoni ka edhe më tepër se sa ki hadithi fëmijë që kanë fol të vegjël, kanë fol si foshnje, do të thonë duke qenë fëmijë të vogël, të cilët normal nuk flasin me një javë, me një muaj, me 2 muaj, por duhet me shku do të thonë disa muaj. Ka që mbarem, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.